Një pështetja me Allah nuk do tjetë e kualifikuar si diçka e fundit që të rikujtohet njeri. Dhe nësa jetë ati në rëqimi, nuk do tjetë një. Sepse në momentin që si dhe një qënë, ata darkohen për njësh. Në momentin që karakteristika kërësë, krejt ju bashkë, lutën një Allah që ajtë ju falë një njëve. Krejt me kërëjnë të përbashkë. Oshtë i qëndrueshëm, i paluatëshëm, stabil, me perspektivë, me garantë për ardërinë. Zaten böyle bir sıkıntı içerisinde girer insan. Bakınız, bu Müslümanları dolaylı olarak onun da günleri sayılıdır ve çok yaklaşmaktadır ölüme doğru. Allah'a inanmayan bir insanın en yakın dostu vefat etsin. Allah'a emanet olun.